Wolfgang Petri, cicili ka qënë dikur në vitin 2007 në këpucët e Miroslav Lajçiku si ndërmjetësues në mes Kosovës edhe Serbis, ka thënë se Bruxelli duhet veproj me vendosmëri, sepse në vlerësimin e ti refuzimi i bisedimeve është një sjellje e papranuash. Me këtë koment, Petri, që ka bërë një intervjis për median serbe Meseli në Kosovë, duke komentuar dhe refuzimin e krye negociatorit të Kosovës Besnik Bislimi për të marrë pjesë në takimin e thirrur nga Lajçak për diskutuar për çështjen e dinarit. Ndjekim. Qëndrimi im ndaj asaj mase që më befasoi është kritik. Besoj se çdo çështje e tillë, pavarësisht sa legjitime është politikisht apo jo, duhet të diskutohet, tha Petriç. Por sipas diplomatit austriak është e nevojshme të arrihet një marrëveshje me ata që preken me ndalimin e dinarit dhe në këtë rast komuniteti serb që jeton në Kosovë, por edhe shqiptarë dhe të tjerët që marrin pensione serbe. Kur dëgjova për këtë mas, thashë se nuk ishte një vendim i mençur politik i Albin Kurtit, sepse besoj se ai rrit tensionet. Krijimi i pakuptimit i një situate që rrit tensionet është diçka që duhet refuzuar, beson ish emisari. Ndërkaq Petri ka vlerësuar se tani teksa është miratuar vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës, mendimin e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës duhet gjetur një zgjedhje tranzitore dhe një rrugë kompromisi. Por ndërkaq ai tha se nuk di se çfarë po mendohet në Bruksel për këtë çështje, por nuk ka asnjë dyshim se duhet veprohet me vendosmëri, pasi siç u shpreh ai, refuzimi i bisedimeve është një qëndrim i papranueshëm. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri par i Kosovës Besnik Bislimi ka deklaruar se çështja e dinarit nuk është pjesë e dialogut. Dhe ka bërë të ditur se ka refuzuar ftesën e Bruxellit për një takim në kuadër të dialogut për çështjen e dinarit. Bislimi ndër të tjera ka akuzuar të deleguarin e BE-s për caktimin e një takimi në mënyrë të njanshme, duke mos u koordinuar si zakonisht për agjendën e takimit. Sipas Bislimit, pala kosovare mund të udhëtojë në Bruxell për të marrë pjesë në dialog vetëm kur kërkohet diskutim për marrëveshjet e Bruxellit dhe Ohrit.